5 apartamente të sekuestruara për llogari të hetimit ndaj shefit të operacionales në policinë e shtetit Olton Bistri kanë përfunduar në GKKO me pal kërkuese Arlis së ndërtim. Kjo e fundit kërkon rimarrjen e pronave me argumentin se kontrata e blerjes me Bistrin ka qenë e prishur përpara se ai të arrestohet. Arlis ndërtim pretendon se Bistri kishte porositur 5 apartamente në ndërtim, madje kishte bërë edhe pagesën, por që pas disa kohësh pretendoi përfaqësuesi ligjor i kompanisë, kërkoi prishjen e kontratës pasi nuk donte t'i blinte apartamentet dhe kontrata ishte zgjidhur. Por s'pak ra në gjurmët e pronave gjatë verifikimeve në fazën hetimore, ku rezultoi si pasaj se pronat ishin si pjesë e pasurisë së drejtuesi të policisë dhe për këtë mori masën e sekuestros së 10 apartamenteve, 22 dyqaneve, një vile, një sipërfaqe trualli prej 200 metër katror, një garazhi dhe një automjeti tip Range Rover i vitit 2012. SPAK njoftoi se ka indicie dhe dyshime se pasurit janë vënë në emër të tij dhe të familjarëve me burime të paligjshme, teksa dosja Metamorfoza provoi lidhjet e ngushta të Bistrit me investitorin strategjik Pollum Gjoka, të cilin e informonte për operacionet policore kundër lojrave të fatit. Përveç hetimit për lidhje me grupin kriminal, SPAK bëri ndajish drejtuesit të lartë të policisë dhe hetim pasuror, i cili zbuloi se kishte 3.1 milion euro pasuri. Dyshohet se Olton Bistri u sinjalizua për këtë hetim, e ndaj nisi të heqë dorë dhe të revokonte pronotimet e pronave. Sipas hetimeve, zyrtari i policisë arriti të revokonte gjysmën e kontratave, por i mbeti pjesa tjetër, teksa pas arrestimit në paraburgimin e Durrësit, bërin e shoqja bashkë me noterën, të cilës i e përkuar për të kryer veprime në emër të tij, teksa në të njëjtën kohë, SPAK nxitoi të kryente verifikimet përkatëse që e quan drejt vendosjes së sekuestros preventive mbi këto pasuri. Kërkesa e prokurorisë speciale për sekuestron e miliona eurove pasuri u miratua në shkallën e parë dhe të dytë të gjykatave antikorrupsion. Këtë të martë, seanca në GKKO u shty për më datën 1 tetor në orën 12, pas kërkesës së përfaqësuesve të kompanisë Arlis Ndërtim për të njohur me aktet, ndërkohë që pretenduan se sekuestrot e vëna nga SPAK janë vendimi gabuar dhe se duhet të hiqen.